Përshëndetje, si jeni? Si jeni? Mirë. Mirë. Vendi jashtë ti mbaj unë mikrofoni vetëm që të na shikosh. Po rriçi më lart. Po. Po, aty. Jemi okay. Po. Unë kam rreth, se keret. Një sekond. Mirë. Zotë qëndro, dorëzoni sot detyrën tuaj si kryetar i bashkisë, çfarë ndodhi? Unë në fakt sot nuk dorëzoj vetëm detyrën si kryetar bashkie. Unë kam marrë dhe politikisht me vendim të kryesis Partisë Socialiste që në 2016 si koordinator elektoral i Partisë Socialiste për qarkun e Vlorës, e kam kryer këtë detyrë në zgjedhjet politike të 2017, gjithashtu në pushtetin vendor në 2019 dhe në zgjedhjet e fundit parlamentare që u bën. Natyrisht në një moment të caktuar kryeministri më ka kërkuar në korrikun e vitit kaluar në asamblen e Partisë Socialiste të Vlorës, unë për shkak të angazhimit tim politik jam antar i kongresit dhe asamblesë i zgjedhur nga antarësia e Partisë Socialiste në Vlorë, më ka kërkuar që të kryej dhe detyrën e nënkryetarit të bashkisë në Vlorë në sektorin e punëve publike. Dhe ka pasur dy objektiva kryesor, puna në bashki, ndjekjen, zhvillimin, shtytjen para të gjithë projekteve të qeverisë shqiptare që nuk janë të pakta në bashkinë e Vlorës dhe ndërkohë gjithë punët publike që deri diku çalonin në bashkinë e Vlorës. Unë mendoj që i kam përmbyllur më së miri këto detyra. Ne kemi mbaruar fushën elektorale, kemi marrë një rezultat shumë të mirë zgjedhor. Drejtuesi politik me të cilin unë isha bashkuthar ka ikur me një detyrë të rëndësishme në Partinë Socialiste, tu ka ardhur një drejtues i ri politik dhe unë mendoj që edhe detyrat e mia këtu kanë mbaruar në bashkinë e Vlorës, po dhe detyrat politike, dhe unë do të largohem në Tiranë, pranë familjes time natyrisht dhe me një detyrë partie në Tiranë. Sot keni dhënë dorë që ndërkohë që dihet spekuluar se Damian Gjiknuri ju merr pas vetes në Elbasan. Unë jam një njeri që i kam kryer fushada, unë në 2000 kam bërë disa fushada dhe unë përgjithsisht aktivitetin tim politik e kam pasur në Tiranë. Në 2013 unë kam qenë koordinator politik dhe kandidat për deputet në 105 në bashkinë e Tiranës. Me Damianin në bashkoj kjo tim politik në këto tre fushada, unë do iki me detyrë në Partinë e Tiranës. Kryeministri, kur ju tha që... Ose më sakt në selin e Partisë Socialiste në Tiranë. Kryeministri Rama, kur ju tha që të meni postit si në kryetari bashkisë, përmendi që duhet të mbush mera afrim dhe mbush gropat në rrugë. A i mbushet gropat i përmbushet detyrat që a ju kalën? Në fakt, këtë deklarat e ka bërë mbasi kemi fituar zgjedhjet. Që të jemi korrekt. Në funksionimin e punëve në Vlorë, ka pasur disa gropa. Dhe këtu nuk bëhet fjalë vetëm për gropat e asfaltit në rrugët e qytetit, që përgjithsisht janë mbyllur dhe unë jam inxhinier, nuk e kam përtup fare punën edhe të mbush gropat në qytetin e Vlorës. Nga ana tjetër ka pasur disa gropa tjera. Që ta mirë kuptoni dhe kryeministrin, ka pasur gropë sepse ndriçimi i qytetit ka qenë errësirë. Sot është gjetur një formulë dhe qyteti është ndriçuar. Ka pas një grop sepse përmbytej Novosela. Është bërë një projekt dhe mbrojtja lumore sot ka mbaruar, nuk do ndodh më. Ka pas një grop tjetër që lagja më problematike në Vlorë prej 30 vjetësh, Llonç, Karabash, lagja Partizani nuk kanë pasur ujë. U bë një projekt atje po kryhet investimi dhe kjo është një grop e mbyllur. Për mos folur pastaj për shumë gropa të tjera që ju që jeni qytetar dhe gazetar në Vlorë dini shumë mirë, unë jam munduar të punoj me përkushtim, me purulësi, jam munduar të flas pak, të flas në përmjet punës. Gjithashtu dua të them që përveç projekteve që unë i kam bërë në Vlorë dhe kryeministri bashkë me drejtuesin politik siguruan financimet dhe janë në përfundim e sipër, lagja e Çoles, tek në Kume, lagja ose zona e Kumës si mund quhet, mbrojtja lumore, ujësielsi, si që thash, është ujësielsi tjetër që besoj pritet fillojë shumë shpejt në Novosel, Panaja dhe gjithë fratat e tyre. Unë kam dorëzuar sot para ikjes nga detyra dhe tre projekte të rëndësishme.
projektin i cili besoj do të zhjithë përfundimisht përmbytje në Vlorë, për urat e bardha, nga kulaci që i thonë në Vlorë, vazhdojnë drejtë në Transbalkanike, tek karburanti karafilave, në hidrovor dhe me pastrimin. E cila është i projekt shumë i mirë, është i përfunduar tashmë, i cili është i gatshëm. Kam përfunduar projektin e zonës e fabrikës Shimendos, zonën e 7 palatave, i kam lënë mbi tavolinë e punës, jam në përfundim të dy projekteve të tjera të dy zonave që kanë rëndësi në qytet, Bishti i Kaldrëmit dhe zona pas Tracave, që për pak ditë unë do t'ja dorëzoj përsëri Bashkisë Vlorës, me porositë kryeministit janë bërë gjithë këto projekte nga ana ime, në bashkëpunim edhe me stafin inxhinierik të Bashkisë Vlorë, edhe me kompani dashamirëse të projektimit, dhe do t'i dorëzojmë. Të gjitha këto projekte, unë do njoftoj kryeministin, kam bërë një bisedë edhe me drejtuesin e ri politik, me zotin Ahmetaj, që këto projekte të gjejnë rrugën e financimit, dhe me këto projekte unë mendoj që shumë zona problematike, kuartallat të tëra në Vlorë, rregullohen dhe bëhet mirë. Unë, me që se jam në hike, dua të bëj një falenderim shumë të veçantë për gjithë socialistët e Vlorës, duke filluar që nga Mifoli, në Bolen dhe në Shalës të Konispolit. Jam minios për punën e bërë, kemi bërë betejë elektorale të mira, kemi dalë me një rezultat shumë mirë, ne e gjetëm Vlorën me 6 deputet dhe në 2 zgjedhje kemi dalë me 8 deputet, 8 me 4 është një rezultat shumë mirë, ndërkohë që bashkitë, parësi specifikave që kishin zgjedhje për qytetin lokal, ne kemi fituar të 7 bashkitë. Më kanë zgjedhur antar kongresi dhe antar asambleje, dy rajonet e qytetit, rajonin numër 1 dhe rajonin numër 5, që unë i falenderoj në mënyrë të veçantë, do vazhdoj të kryej detyrat si antar kongresi dhe asambleje, dhe do mundohem ta përfaqësoj sa më mirë Partinë Socialiste të Vlorës në këto forume të larta të partisë, ndërkohë që një minjoje të gjithë mira qytetarë që kam takuar, disave më të shumë dhe u kam baruar punë, të tjerëve u kam qarë hallin, do të shtarë nuk u kam zhjithë. Nëse më lejoni një pyetje të fundit, sot keni qurë dorëheqin, është pranuar nga kryetari bashkisë, apo nuk do dhe në zyrë, i është lënë atje që farë ndodhi? Unë kam vërë, kam dhënë dorëheqet pare, vë kushme, kam firmosë në librezën dhe do të largohë. Faleminderit. Faleminderit dhe juve për gjithë angazhimin tuaj, unë jam njeri që nuk flasë shumë media, më pëlqen të flasë më shumë në përmjet punës, ju uroj gjithë mirat. Bar, besoj ishim korrekt.